Përshëndetje të dashur miqtë e mi. Sot do të ndalemi në disa afirmime të mrekullueshme për shëndetin mendor, emocional, shërimin e zemrës dhe të trupit ton fizik. Këto afirmime këshillohen që të dëgjohen sa herë që ndjeni veten të nevojshëm për të motivuar, për të rikthyer dashurinë tek vetja dhe për të lejuar që shërimi të ndodhë në trupin, zemrën dhe mendjen tuaj. Bëhemi gati që të fillojmë. Këto afirmime mund t'i përsërisni pas meje ose thjesht ta ktheni fokusin tek vetja dhe të ktheheni në këtu dhe tani dhe thjesht t'i dëgjoni me vëmendje. Merë frymë thellë dhe liroje ngadalë dhe le të fillojmë. Unë jam e qetë dhe në paqe me mendimet e mia. Çdo ditë zgjedh mendime që më ushqejnë shpirtin. Unë lejoj emocionet të rrjedhin dhe t'i shërojnë plagët e mia. Mendja ime është një vend i sigurt dhe i shëndetshëm. Jam më e fortë se çdo sfidë emocionale të cilën e kam kaluar. Unë meritoj gëzim, lehtësi dhe qetësi mendore. Mendja ime është aleatja ime më e mirë. Unë shëroj çdo mendim të vjetër që nuk më shërben më. Ndjehem gjithnjë e më e lehtë, ndërsa liroj tensionin emocional dhe mendor. Zemra ime rreh me dashuri dhe qëllim. Unë ndjej dhe shpërndaj dashuri çdo ditë. Falja më shëron dhe më çliron. Jam një qenie denjtë për dashuri dhe kujdes. Unë jap vetes gjithë dashurinë që kam nevojë. Unë jap dashuri pa kushte dhe pa pritur diçka në këmbim. Dashuria më mbron dhe më ndriçon. Ndjehem e lidhur me botën në një mënyrë të shëndetshme. E lejoj zemrën time të hapet ndaj gëzimit dhe dashurisë. Çdo rrahje zemre është një rikonfirmim i jetës ime. Unë jetoj në frekuencën e dashurisë
dhe shëndetit. Trupi im është i shejtë dhe i shëndetshëm. Çdo qelizë në trupin tim rrezaton jetë dhe energji. Trupi im e di se si të veçërohet. Jam mirënjohëse për fuqinë dhe qëndrueshmërinë e trupit tim. Unë kujdesem për trupin tim me dashuri. Trupi im më flet dhe unë e dëgjoj me vëmendje. Çdo ditë ndjehem më e fuqishme dhe më e gjallë. Zgjohem çdo mëngjes me energji dhe mirëqenie. Ushqimi që ha më ushqen dhe më shëron. Trupi im është në harmoni me shpirtin tim. Unë liroj gjithçka që nuk i shërben shëndetit tim. Çdo frymë largon energjinë e vjetër dhe sjell jetën e re në trupin tim. Jam e lirë nga çdo ngarkesë toksike, mendore apo fizike. Uji që pi më pastron dhe më ndriçon. Unë pastrohem në çdo nivel fizik, emocional dhe shpirtëror. Gjaku im qarkullon lirshëm, duke më ushqyer me jetë. Çdo dush është një pastrim energjetik. Çdo djersitje është një formë lirimi dhe shërimi. Unë ndjej lehtësi në trup dhe në mendje. Jam gjithnjë në proces pastrimi dhe rigjenerimi. Sistemi im imunitar është i fuqishëm dhe i zgjuar. Trupi im ka gjithçka që i duhet për të shëruar veten. Çdo ditë unë ndërtoj një mbrojtje më të fortë. Jam e mbrojtur nga brenda dhe nga jashtë. Organizmi im di si të përballoj çdo sfidë. Unë rinohem në çdo frymarrje. Energjia e jetës rigjeneron çdo qelizë në trupin tim. Shëndeti im përmirësohet vazhdimisht. Trupi im është një mekanizëm i përsosur shërimi. Unë rrezatoj vitalitet. Jam thellësisht mirënjohëse për shëndetin tim. Çdo organ në trupin tim është një dhuratë e mrekullueshme. E vlerësoj çdo hap, frymë dhe lëvizje
që mund të bëj gjatë ditës. Mirënjohja ime tërheq më shumë shëndet. Unë e respektoj dhe nderoj trupin tim. Falenderoj trupin tim për gjithë sakrificat që ka bërë për mua. E fal veten për periudhat kur nuk u kujdesa sa duhet për trupin tim. Ndjehem e bekuar për energjinë që kam. Jam e vetëdijshme për çdo mrekulli shëndetësore që përjetoj. Qendra ime e fuqisë, çakra e tretë, ndriçon me vetbesim. Jam e rrënjosur në siguri dhe stabilitet. Energjia ime jetësore është në rritje të përditshme. Jam e harmonizuar me universin. Unë shëroj trupin tim përmes energjisë. Frekuencat e shëndetit më mbushin çdo ditë. Shëndeti im është një bekim që ushqej çdo ditë. Energjia ime rrjedh lirshëm nëpër të gjitha çakrat e mia. Jam në ekuilibër me trupin tim energjetik. Çakra ime e zemrës është e hapur dhe aktive, por e mbushur plot me dashuri dhe mirënjohje. Jam kanal për dritën dhe fuqinë shëruese. Unë nuk jam frika ime. Unë jam forca ime. Besimi im më udhëheq drejt shëndetit të plot. E lejoj veten të shërohet në mënyrë të plot dhe të sigurt. Shërimi është i natyrshëm për mua. Unë nuk jam sëmundja. Unë jam shëndeti. Besoj tek udhëtimi im i shërimit. E lë të shkuarën të shkoj dhe përqafoj të tashmen shëruese. Unë e njoh dhe përqafoj rrugën drejt mirëqenies, fizike, shpirtërore, emocionale dhe mendore. Gjithçka që kam kaluar më ka quar këtu drejt shëndetit të plot dhe të sigurt. Unë jam në rrugën e duhur për trupin dhe shpirtin tim. Trupi im pushon dhe rigjenerohet gjatë natës. Çdo natë është një mundësi për ripërtëritje. Gjatë gjumit, trupi im shërohet natyrshëm, gjithashtu pushon në qetësi të plotë. Unë flë e mbështjell nga energjia e shëndetit. Mendja ime çlirohet
nga çdo tension gjatë natës. Çdo qelizë rikthehet në gjendjen e saj natyrore të shëndetit. Unë zgjohem më e fortë dhe më e balancuar. Unë i besoj procesit natyror të pushimit dhe të shërimit. Çdo zgjidhje e imja ushqen shëndetin tim. Jam e lidhur me natyren dhe ritmin e saj shërues. Unë jam në sinkron me mirëqenien. Trupi, mendja dhe shpirti im janë në një harmoni dhe balans total. E ndjej fuqinë time shëruese që rritet çdo ditë. Gjithçka rreth meje mbështet shëndetin tim. Ëndrat e mia më ndihmojnë të çlirohem dhe të forcohem. E lë trupin tim të flenë në paqe dhe në energji shëruese. Shëndeti im përmirësohet çdo ditë në çdo mënyrë. Jam gjithnjë në përmirësim të vazhdueshëm. Jam në proces të vazhdueshëm shërimi dhe evolucioni. Unë zgjedh shëndetin, dritën dhe jetën në çdo moment. Ju dërgoj shumë dashuri nga zemra ime tek e juaja. Namaste.